rastësi para 15 vitesh të rikthesha në Përmet përkohësisht, por ja që pas 15 vitesh jam akoma këtu. Edhe vitet e fundit duke u marrë ngushtësisht me Vjosën. Kur kam bërë për herë të parë rafting në vitin 2010. Ka qenë rasti ku unë isha brenda në Vjosë, në zemër të saj, për një segment shumë të gjatë. Pra jo vetëm duke notuar në pak metra, apo në pak qindra metra, apo duke bërë kalimin nga një kranë në tjetrin, por duke përshkruar kilometra në përmjet një varke rafting, dhe duke pasur mundësin për ta shijuar dhe për ta parë atë ndryshe. Përmeti edhe gjithë Lugina deri në Delta është plot me Vjosa, plot me vajza, me gra, me nëna, me gjyshe të forta, stoike njësoj si Vjosa. Sa herë që i kujtoj ato, dhe kur nuk i kujtoj, i thras kujtesës, që të motivojmë dhe të vazhdoj për para. Është vërtet krenari që një lumë mba një emër vajze. Vjosa Wild River National Park, Vjosa Lumi Egër Park Kombëtar. Absolutisht që në ditën që më në fund Vjosa u shpalli tillë, gjithkund unë e markoj këtë gjë, sepse sa më shumë neve ta markojmë, ta theksojmë me veten tonë, por edhe me të tjerët, aq më shumë do rritë sensibilizimi dhe do kthehen edhe më shumë mira e miliona sy drejt Vjosës, jo vetëm për ta zbuluar dhe për të parë mrekullitë e saj që ka bërë në shekuj, por edhe për ta mbrojtur atë. Personalisht ndjej që duke bërë pikërisht të punë këtë aktivitet sportiv, mendoj që ne jemi një realitet i shtuar në Vjosën prej shekujsh. Nëse neve duke bërë këtë aktivitet shkaktojmë shqetësim Vjosës, botës nënujore, neve duhet pa tjetër të ndryshojmë sjelljen tonë. Duhet pa tjetër që të hecim në harmoni me egzistencën e Vjosës. Neve duhet të rikujtoj që jemi banorë të përkohshëm. Dhe duhet të bëjmë detyrën tonë për të lënë një Vjosë sa më të shëndetshme.